Faleminderit shumë zonja nënkryetare, të nderuar deputet. Pas fjalës së nënkryetares së kuvendit zonjës Saranda Bogujevci, më mbetet vetëm t'i bashkëngjitem falënderimeve të saj të shumta, urimeve të saj për votën e fuqishme në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe t'ja shtoj edhe një falënderim të domosdoshëm. Ky falënderim i drejtohet në radhë të parë personalisht nënkryetares së kuvendit zonjës Saranda Bogujevci për përkushtimin e jashtëzakonshëm në arritjen e unitetit në Asamblenë Parlamentare dhe sigurimin e votave, por i drejtohet edhe të gjithë delegacionit të kuvendit të Kosovës dhe më lejoni t'i përmend dhe t'i falenderoj me emër një nga një. Arben Gashi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Enis Karvan i grupit të deputetve, Arjana Shoshi Musliu e Partisë Demokratike të Kosovës, edhe Besnik Tahiri i Aleancës. Ju falenderoj për bashkëpunimin e mirë, të frytshëm, edhe për kushtimin tuaj në realizimin e këtij synimi kaq të rëndësishëm dhe një përmbyllje të fazës më të rëndësishme që kemi pasur. Mbetet ende punë për të bërë, ndoshta deri në maj, po ndoshta edhe në një moment tjetër. E rëndësishme është që vota prej 82% është një konfirmim i fuqishëm që Kosova është një shtet me demokraci të konsoliduar. Dora Pakojanis ka thënë para disa ditësh në një intervistë për një gazetë greke që asnjë shteti para hyrjes në Këshillin e Evropës nuk i është kërkuar të plotësoj më shumë kushte se sa Republikës Kosovës. Mbetemi të përkushtuar për të ecur përpara në këtë drejtim, por edhe në të gjitha angazhimet tona ndërkombëtare. Nga kjo foltore dua të shfrytëzoj rastin gjithashtu të ftoj mërgatën tonë të regjistrohet online në platformën e-diaspora. Regjistrimi jo vetëm i qytetarëve që jetojnë brenda Kosovës, por edhe të gjitha atyre që jetojnë në mërgat, është tepër i rëndësishëm dhe i domosdoshëm. Nga ky vend do doja të shfrytëzoj rastin gjithashtu që të falenderoj dhe të përmend paraqitjen e jashtëzakonshme të Presidentes së Republikës së Kosovës, zonjës Vjosa Osmani Sadriu, në seancën e Këshillit Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Kjo presidente e zgjedhur edhe me votën qytetare, edhe me votën e këtij kuvendi, me të drejtë na bën krenar në çdo paraqitje të saj ndërkombëtare. Desha të them disa fjalë, dy fjali, edhe rreth lodhve të krokodilit, lidhur me raportin e Dashit, mirë po do t'i lë për seancën ku do t'a diskutojmë më gjerësisht këtë temë. Faleminderit shumë.